Në shtator, kreditorët e firmave të falimentuara Global Foods, Fabiona dhe Flora Company do të përfitojnë vlerat financiare të grumbulluara nga shitja e asetëve. Ndërkohë, brenda vitit 1998, të gjithë kreditorët e kompanive piramidale do të likuidohen në bazë të koeficientëve të përllogaritur. Kështu ka deklaruar kryembyqyrësi Farudin Arapi. Ish presidentët e firmave piramidale nuk janë pronar të ligjshëm të tyre. Në 8 dosje, vijoi Arapi është përfshirë dokumentacioni për mashtrimet me paratë kreditorëve dhe shumat që ata kanë transferuar jashtë vendit. 500 persona që kanë tërhequr në mënyrë abuzime vlerat financiare do të detyrohen t'i kthejnë ato në favor të kreditorëve. Kryembyqyrësi Arapi deklaroi se do të kërkojnë ndjekjen penale të Gzim Hoxhës dhe njerëzve të tij që shkaktojnë incidente të nxitur nga të tretë për të qëllime politike.